sezoni Hill Festival përfundoi, mirë po çdo ditë detajet e reja po dalin nga nata përmbyllëse e këtij eventi të rëndësishëm. Së fundmi është bërë me dije një sheri ndotur në njërën nga zonat VIP, ku është përfshirë Romeo Veshajt dhe më pas kantautori Elgit Dodës. Sherry banal ka ndodhur në një nga hapësirat e siguruara për personalitetet të biznesit, në mesin e tyre dhe ministra, kryetari bashkisë Tiranës Erjon Veliaj me bashkëshorten, si dhe personazhet e njohur si Donald Romeo Veshaj, Lori Hoxha, pak më tutje Beatrix Ramosa me mikeshat e saj, si dhe Bora Zemani me Semin. Në një video të siguruar, shihet Romeo duke debatuar ashpër me një djalë me një bluzë të bardhë. Më pas forcat e sigurisë private janë kujdesur të qetësojnë situatën jashtë zonës VIP, nga ku nisi sherri. Deri tani, dihet vetëm se djali tjetër i përfshirë, quhet Edison dhe merret me biznes. Sa kaq, nata e fundit e festivalit rezervoi dhe të tjera surpriza. Për herë të parë Bora Zemani e Donald Veshaj morën pjesë së bashku në një event publik rreth njëri tjetrit. Por jo vetëm kaq, Romeo dhe Donald Veshaj kanë performuar në skenën e Sunny Hill edhe këngën e tyre më të re që pritet të lançohet më 1 shtator. Nuk është surprizë tashmë të themi që edhe kjo këngë është një dedikim i aktorit për moderatoren.